Mirë mëgjes, jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koha për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e parat të disa prej gazetave të përdiqme të atyri që mbrin në studion tonë qdo mëgjes. Gazeta Panorama që letë me titullin Zgjedhjet. Rama siguron 73 mandate për qeverin. Emrat e 120 deputetve. Raporti i vëzhguesve. Partia Socialiste ka siguruar 73 mandate për të qeverisur e vetme, kur janë numëruar mbi 90% e kutive të votimit. E emrat e 120 deputetve të rinjë të kuvendit. Levizja Socialiste për integrim merë 19 mandate. Partia për drejtësi integrim dhe unitet 4. Triumfi i Parti Socialiste në Tiran. Fiton në të gjitha njësit dhe fshatrat. Vëzhguesit e odirë, zgjedhje më pak të nëzeta se koha. Partia Demokratike zbret në 23 mandate. Mustafaj i kërkom bashës dorheqen, të ikë që sot dhe Berisha mos e pengoj. Partia Demokratike merë më pak mandate se në 2013-ën, humbë në të gjitha qarqet që u preken nga reforma territoriale. Nga franokulli në bëtojt opinioni me titull të mos dorheqet lusim basha, nga gjenë zburimi, zgjedhjet mbaruan, a do qeverisë rama i vetëm, Në brënskit gazetës Panorama, sot është suplementi Panorama Shëndet. Fletë mjeku endokrinolog, pasojat për moshën e tretë nga gjëndra mbiveshkore, janë titut që vinë në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare që letë me titullin 120 deputetët e parlamentit të ri, ja kush mbeti jashtë, emrat, numërimi dherin nërën 2 pas mesnate, Partia Socialiste 73 mandate, Partia Demokratike 23, Levizja Socialiste për integrim 19, Partia për drejsi integrim dhe unitet 4, Partia Social Demokrate 1 mandat. Flet Agron Duka, nuk do mere më me politik. Fushate e keqe e Partis Demokratike në Kavaj, 680 vota dalin të pavlefshme. Qytetarët nga trojen, i japin 300 vota Partis Kristian Demokrate. Rezultati, socialistët fest në të gjithë Shqiprin, Rama, Kryeveper, ku shë uruan të parët, humbja e partisë demokratike, Mustafaj, telefonata me bashën, a i duhet të dërhiqet, Bashkimi Europian, zgjedhjet në regull, Partia për drejsi integrim dhe unitet forë se parë në peshkopi, Reme Lala merë 10.000 vota, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike barës në Dibër, Pronat në durës gjëndje është dosje e në vorë, kruj dhe shiak, lista e mërore. Nga blendi fërziu, bëtët opinioni ditës me titull Partia Demokratike u bojkotua nga të djathët për hirtë të flirtit me ramën. Nga Arjan Galdini, fituës dhe humbës të 25 qershorit, dosje, letra sekrete për Amizalin në vitin 1976. Në ndrejtori agjensisë telegrafike shqiptare të regonë Barsaleta për haqilëshinë shënimi Ramizit për dënimin e ti dhe pushimi nga punat të 20 gazetarve dhe zëvënsimin e tyre nga klasa pëntore, janë tituj të faqës së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli zgjedhjet e emrat e 120 deputetve, mbyllet numërimi në 90% të qëndrave të votimit, rezultate surprizuese, në dibër fiton partia për drejsi integrim dhe unitet, por hum në fjerë. Jashtë parlamentit agron duka, me si ladoda dhe bemblushi, rezikon shpëtimi drizi. Monitoruesit nuk flasin për standartet, raporti, pati i shqitblerje votash, fushata pati një klim tensioni. Dysfata e partiz demokratike, Mustafaj, telefonatat me bashën dhe berishën, pse ja kërkoj doregjen, rulli e cilëson rezultatin e partiz demokratike si katastrofik, edhe Rusmajli kërkon lërgimin, kryet demokrati sot jep konferencë për shtypë instat nivelli i pagave me ulta dhe me larta si pas sektorve. Notat, shanset e 37.000 maturantve për në universitet, zbar dhe rezultatet e provimit të dytë me detyrim. Sot është ta fati fundit për plotësimin e formularit A1. Kokëdhima, raporti ose bejo dirit për zgjendit e 25 qershorit do të harohet shumë shpejt. Reportaxi, vajzat e vëllibollit në krutje, aty ku tradita mba në gjallë pasionin. Godina ku 17 vajzat është ndërtuar në kohën e komunizmit dhe që prea se kohën s'ka pasur asë një investim. Kultur, mirashi, arti dhe të drejtet e njëriu të rishikohen në Itali. Polikron qelo, nga ushqime dhe trajtimi mjekësor. Allergjit ushqimore ndaj në disa loje, forme lëkurus, aparati trecës dhe rrugës frimmarjes, si të mjeku i njërë në faqen e partë të gazetës Shekulli. Gazeta MAPO rezultati në 12 qarqe, ku fitoj partije socialiste dhe ku humbi partije demokratike. Deri në mesnat, teksa kishin mbedur për të numëruar edhe 700 kuti nga 5.362 në total, partije socialiste kishtë siguruar 73 mandatet deputetësh e vetme. Partije socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë mundur të marin ose të shtojnë votat në krasime 2013-ën. Opozita pritë të ketë një munges prej më shumë se 200.000 votash. Rezultati, në partinë demokratike njës debati për humbjen. Zjedet parlamentare të 25 qërëshorit produon një rezultat kritik për partinë demokratike, kur kanë betur më pak se 1.000 i kuti votimi për të numëruar, nga rezultati dhe rritanishëm, partia demokratike nuk ka mundur të ruaj as rezultatin e 2013-ës, me i dopti pas 8 viteve i qeverisje të demokratve. Lista me 120 deputet, emrat e parlamentit të ri, kandidatët vip që mbeten jashtë, lista e plotet deputetve të kuvendit të ri që del pas gjedeve të 25 qershorit, nuk mundu të zen një vend deputet aktual dhe emrat të njohur të partis demokratike dhe aleatët e saj. Raporti para prak, ose be e o dirë, partit të njohi rezultatin. Amasada e shtetëve shkoret Amerikës, votim efikas dhe pajësor. Në shumë qëndra nuk u zbatuan procedurat, pati vonesa dhe pargullësi, numërimi u vonua në shumë vende, tha përfajsu si ose bëhe o Nga është është sikli karikaturave nga bujarë Kapeqiu, e dirama me një tepsi dhe një timon në dorë, rreth e rotull. Polemika Mustafa i Qili, basha të ikë që sotë, Berisha të mbështes gjedet e brosfe në partin demokratike, si tohet Besnik Mustafaj. Henri Chili, Partia Demokratike Euroatlantike e Bashës duhet e esë për para, të ndajet nga sabotatorët, punistët dhe pavendosmëria. Editoriali ditës është shkruan nga Ervis Iliaze, në titullin Nuk fitoj asë majta dhe asë Partia socialiste, fitoj një strange leader si Edi Rama. Best Family Singer, Ermonella Jao, finaliste me syjeve botrore. Ermon Elejao finalise në Bëktrak Opera Awards në kategorin Best Female Singer. Emri sopranës Shqiptare renditet në garë bashkë me yje si Ana Njetrepko apo Anita Rehvesh Në brëdësit gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Ekonomi, me syt nga turizmi, tani fillon vërtet sezoni. Mbyllja fushatës gjedore, si dhe fundi muajt Ramazanit, pritë tja pritë të menjërshme të frekuentimi të plazheve, është gjishka që shkruhet në faqen e parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, partia socialiste fiton zgjedhjet e vetme, surprizat e listës së deputetve. Socialiste sigurojnë mandatet e nevojshme, nërsa partia demokratike registron një humbje të thellë. Levizia socialiste për integrim shton votën populore dhe deputetet. Kush fitoj dhe vipat e politikës që mbetën jashtë kuvendit, befasia e pafate blushit dhe rekordi votave të pavlefshme. Odir, paregullësit e 25 qershorit. Raporti, vëzhguesit nërkomtar publikojnë të dhënat para prake për difektet e procesi zjedar, presionet të punësuarve, blerje votash, votim në grup dhe keqpërdorimi burimeve shtetrore, disa nga problemet kryesore. Reagimet nga Bashkimi e Europian, flasit Mogherini dhe Hang, së akuzave për blerje në votës dhe presionin dhe e votuesve. Ambasada Amerikane, Shtetet e bashkët e Amerikës lërësën zgjedhjet, shkeljet nuk ndikuan në ndryshimin e rezultatit të përgjithshëm. Një opinion nga Frank Shkrelin bën titullin Zgjedhjet përfunduan, po tash nga Jaroslav Kurski, Europa ime, para se të ndizet flaka e propagandës, Koqo Broka, sfidat reale të ekonomisë sociale dhe prallë e ulljes drastike të tatim taksave. Politike e ditës, Mustafaj, basha të largohet nga partijet demokratike. Ristani, keqardje për rezultatin. Selami, demokratët do të ringrien. Rusmajli, basha të marë për gjithësit. Një analiz nga Ruben Avgjium, bën titullin Deklerat Interesante e Presidentit Rus pasoj takimin me homologën shqiptar në Dubrovnik të Kroacis. Ja që fali tha presidenti Mojësiu 10 vjetë më parë Putinit. Aktualitet, Safet Ramolli, Transicioni i gardës të Republikës. Liceni Ferzës, Turizmi dhe Pasuria Faunës dhe Florës, Zenun Hysenukaj, Vëllimi, Mite për Deri përtej. Tej. Mozejk dhe Aktualitet, Intervista, Andrea Marko, Gabime me transferimin e lojtarve, të shikohen talentet e akademive. Gëzim lojdia, si u shfridzua dhe si vdikë sa mi frashëri, të dhënat për figurën e historisë. Mjekësi, ndu e nikaj, si trajtojnë shqetsimet nga zhurma në veshë, vlerat e qaj të koprës, janë titujt të faqës së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita që letë me titullin Populi Zgjodi. Si që shikoni, në vënd të gërmës o është vendosër një timon. Rezultate dhe rimbron pas mesnate. Partia Socialiste 74 mandate. Partia Demokratike 23. Levizja Socialiste për integrim 19. Partia për dërisi integrim dhe unitet 3. Dhe Partia Social Demokrate 1 emrat e deputetve të rinjë për se cilën parti. Analiza, si duhet ledzuar kë 25 qërëshorë. Shfar arriti e dirama, shfar arriti i lirmeta, shfar pritë të ndodhë me lulzim bashën, sa ndikoj bojkoti i votuesve të partiz demokratike në fitorin e tel të partiz socialiste. A ishte 25 qershori 2017-ës një zgjatimi votës së 2013-ës, cila është opozita e re e deritanishme. A duhet t'ja abdoreqen Basha, Kritikët e ashpra dhe një analizë, përse humbi thell partiet demokratike. Numërimi, basha humbet edhe në lagjen e vetë, nuk e votojnë asë fëqinjët. Raporti, osebe e odirë, ndërkomtarët, besimi publiku të vota i ullët. Rezultatet, pas mesnate, agron duke e jashtë, rezikonë mandatin dhe shpëtimi drizi. Vota 2017, partiet socialiste fiton thell edhe në himarë. Lazarati, mbi 90% për partin demokratike. Matura 2017, notat për testin e letërsis dhe gjuhës Shqipe. Kontrolin notës, afati i fundit, janë titujt e faqe së partë të gazetës Dita. Gazeta Kohajon, mes natë 17 majtë, shkatroj bashën dhe partin demokratike. Ky pazar, soli humbjen e partiz demokratike. Lëvizja Socialiste për Integrim ankimon rezultatin e zgjedhjeve në Komisionin që qëndrot të zgjedhjeve për blerje votash nga kanabisi. Një opinion nga Blendi Fevziu titullohet, e djatha ka bojkotuar partin demokratike, nga Andi Bushati, kujdes greminën desgreminën timonjerë. Shifrat jo përfundimtare, rezultati zgjedeve, partia socialiste 74 mandate, partia demokratike 23, lëvizja socialiste për integrim 19, partia për drejësi integrim në unitet 3, partia social-demokrate 1. Rezultatit zgjedeve, Aleksandr Frangaj, basha i hoqe edhe njërën partis demokratike, basha humbi, jo partia demokratike. Ishë ministri Besnik Mustafaj, luzim basha të japur gjendisht dëreqenë, Raporti para prak, ose be e o dirë, në Shqipëri unë bizotruan nga klima e mosbesimit dhe presionit politik. Rezultati, mediat Gjermane, Rama fitoj në vendin ku mbilet më shumë kanabis, janë tituj të faqës së parë të gazetës Koha Jonë. Gazeta sot në faqën e parë si titujt, Rama mërë timonin, partia socialiste mega fitore me 73-74 mandate, partia demokratike 23, Levizja Socialisë për integrim 19. Deputeti e Qamve në Dibër i bashkojët mazëransës. Partia Demokratike në dëshkojët masivisht nga qytetarët, humbet në 10 qarqe, basha rezikon lërgimin nga kreu i partisë. Levizja Socialisë për integrim pas 8 vitës qeverisje del në opozit. Forët se parë, vetëm në skrapar. në 10 qarqe i njëjtë rezultat me 2013-ën. Rezultati i zgjedeve ikën nga parlamenti Arben Ristani, agron duka dhe me Doda. Socialistët gati të kthejnë fatosnano në kryet të shtetit, presidenca i lirmetës në rezik, rama basha drejt bëjkotit të betimit të kreu të shtetit, ja që të ndodhë në 24 korik. Eduard Kukan kundër përfshirës i lirmetës në fushat, presidenti nuk është antar partia, duhet të kryoj dhe tyrat e ti. Skadona fati, pas qertifikimit të zgjedeve, Rama largon ministra dhe administratën e levizin socialiste për integrimë. Ambasada Amerikane vlerëson zgjedhjet, procesin e cilëson pajësor, për shëndet punën e policisë së shtetit. Mediat botërore ndjekin zgjedhjet në Shqipëri. Euronews rendit 5 sfida për qeverin Rama 2, nga prona deri tek papunësia. Ose publikon në raportin, zgjedhjet ishin të qeta, por partit minuan procesin, të gjithë të njojnë rezultatin. Tensionohen mardhënjët Parti Socialiste e Levizje Socialiste për integrim pas daljes e rezultateve shërë masiv mes komisionerve në Kavaj. Nga Ramazan Shërja bëtojt artikulli fushata elektorale që sa po lam pas. Nga Zem Parlaku, deputet pa vota, fajin e kaluli. Nga Besi Bekteshi, kur të përgjigjet sovrani. Shadik Spahia, institucionet bëjnë autoreklama, në apsirët publike mungon skultura. Janë... Gazeta Tema, në faqen e parës si jelë tituit, Partia Socialiste formon qeverin e vetme. Shoferi Edi Rama merë timonin i vetëm. Shpërthen Besnik Mustafaj, Basha të jabë doreqen që sot. A ka vdekur pak të Rama Basha pas katastrofës së partisë demokratike? Nga Merobaze baze bëtojt editoriali me titull Zgjatimi votës e 2013-ës kundër Berishës. Nga Andi Bushati, Rama fitoj sepse e ktheu bashën në një dërdolec që e sharak. Nga Henry Chili, partia demokratike e euro bashës duhet e esë për para të ndajt nga sabotatorët, punistët dhe pavendosmëria. Mediat ruset është gënyu e sekretin, ja që favorizoi favorizoj fitore në ramës. Ndërkomtarët certifikojnë zgjedhjet, ishin të pranushme. Greqia reagon zyrtarisht me një deklarat a ashtë për kundër sheshit Skëndërbej. Antena brënda familjes, Fevzo zbulon arsujën themelore pse humbi basha. Mos e besoni po deshët, janë tituj të faqe së partë të gazetës tema. Gazeta 55, votime me kancer të fshet. Dy ditë pas gjedeve nuk ka verdikt, por vetëm pezmatim se shqiptarve nuk ju mundësua të votojnë si gjithë evropianët e tjerë. Ose be e o dir, akuzat për shqitblerje votash dhe trysnia mi votuesit e gryën besimin e shqiptarve. Oso BOD rikëthen pas 15 vjetë kritikat për listat e zgjezve dhe paralemron se nota për votimet mund tjetë me ullët me përfundimin e procesit të numërimit. Reagimi ashpër i ambasadës së shtetëve të bashkuet Amerikës për zgjedhjet, shkelje shumë serioze gjatë procesit. Editorialit sotëm është shkruar nga Ilir Nikola, më bënd titullin Një hap për para, drejt për plasjes. Mediat Gjermane, në Shqipri, në vendin me më shumë kanabis, zgjedhjet u braktisën nga votuesit. Ka me dy useni, në Shqipëri fitoj nostalgjia socialiste, humbi demokracia përëndimore. Një dosje nga Kastriot Dervishi, mba në titullin Shqipëria në foto historike, zgjedhjet si fitore vijës marksiste-leniniste. Në brësit Gazetës 55, sot është suplementi Japonia një mikmi afer se Kina, Japonia do forcoj ushtrin duke rritur rolin e saj në kushtetut. Historia dy Amerikanve të arestuar në Korejnë e Veriut janë titujt e faqës së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, në faqen e parë titujt, Partia Socialiste fiton e vetë me zgjedhjet, por ka edhe vota kunder, historike. Socialistët në fest, Rama falenderon shqiptarët me vargjet e fishtës, rënovë shë kjosh pra moj shqypni. Bruxelli, zgjedhje të regullta, mbështesim Shqiprin drejt bashkimit e Europian, shtetet e bashkuat Amerikës, pati incidente, për nuk ndikua në rezultat. Euronews, pes sfidat e ramës, që është e pronave një lëmsh që për del nga kontroli, keveria 500 milion euro për kompesimin e pronarve. Rama, timonjeri vetëm në pushtet, A ka vdekur pak të rama basha pas katastrofës së partijës demokratike? Zgjedhjet në Shqipëri, ose e publikon raportin e parë, ku të qaloj procesi. Veprimi redentist, reagon Ministria Jashme Greke për plakën e qamëris në sheshin së këndërbej. Qfar ndodhë kur kredia nuk paguet për i 365 ditësh, kredit e kësia fshien pas një viti. Lista ishtë të dënuarve që janë gjallë, ishtë të përndjekurit, emra që kanë gati këstin e tetë, kush nuk përfitonë transferimi apo ndryshimi numri të aksioneve, si do të veprojnë shëqërit aksionare, e publikohet udhëzimi. Pronarët dosjet në shqyrtim nga agjensie të rejtimit të pronave, lista me emra. Matura shtetrore, njës plotësimi formularit A1Z, një që duhet të aplikojnë dhe procedura që ndiqet. Nga Arben Manaj, bëtojt opinioni me titull përse Ramaj duhet bashës dhe anasjeltas. Nga Zem Parlaku, deputet pa vota, fajin e ka lulli, nga Fatos Qoqoli, kujtim beqiri, intelektuali genial dhe patriot. Klubi Balkanit nga Pëllum Kula vjen artikulli Shqipri Vla, Shqipri. Publikohen foto të panjora, roli klerikve ortodox grek në genocidin dhe shqiptarve në qamëri, shkruan Arben Lala. Këshilla mjekësore, diabeti, si mbajt në në kontrol gjatë muajve të verës, janë tituj të faqës së partë të gazetës Balkan. Gazeta Standard, Kanabisi, Deus Gjedhjet bojkoti shqiptarve, qindra mjera vota mungojnë në thesin e Parti Socialiste dhe Parti Demokratike. Lëvizja Socialiste për Integrim fitu si morali 25 qershorit. Ndërhyrje të drogës dhe kriminalitetit në zgjedhje. Lëvizja Socialiste për Integrim pritë të ankimoj rezultatin e zgjedhjeve. Analiza për shdo qarkë, rezultatet nga 87% e kutive, Partia Socialiste me 73 mandate, Partia Demokratike me 23 vende. Raporti ose be e odirë, zgjedhjet njësoj si të më parshmet, vonesa dhe paregullësi, ku kanë të pranojët rezultati, kundër dhe probë bashës, rezultati shgënyën si partiz demokratike në zgjedhje, demokratët ndaje në dy grupime, qëndrimi, ambasada shtetëve të bashkuet Amerikës, procesi pati shkelje zgjedhore serioze, mediat gjermane, në Shqipri fituan socialistët, vendi kumbillet më shumë kanabis, Në Shkodër. skëndërbeo vjen në 100 vjetorin e lindje së kompozitorit Prenk Jakova. Pa dorashka, ceremonia fasad, bulevardi që nuk të qonë as gjekundi, janë tituj të faqe së partë të gazetës standard. Gazeta rilindja demokratike qëllet me titullin Zgjedhjet në thesë. Osobe Odir, blerja e votave minoj procesin. Raporti Osobe Odir konfirmon farsën elektorale të 25 qershorit akuza për shpërndarje të blerje së votave, shqetsime në lidhe me keqë përdërimi në burimeve shtetërore, që si dhe presjoni bërën bi votuësit solën rënjën e besimit publik. Shtetet e bashkët Amerikës, blerje votash dhe presjon. Mandia, konstatuam makinat të blinduar ambushur me armë dhe para, provat e masakrës gjedore të blerje së votave në të gjithë vendin, Kreu i Parti Socialiste dhe policia u kapën duke bler votat në lushnje. Partia Socialiste o mblodhi zgjedhësve kartat e identitetit për të mos votuar. Qfar pëndodhë me rezultatin e zgjedhjeve në Kosovë, janë tituj të faqës së parë të rilindjes demokratike. Gazeta Integrimi që me titullin Dhund dhe Blerje Votash. Droga, policia dhe banda deformuan vullnetin e shqiptarve. Këtë tituj shëkjerojnë dhe me disa fotografi. Gjëtë gjithë procesi zjedorë qytetarës shqiptarë u gjendë në ndhunë, në, në në presionë, në në pushtetin e grupeve kriminale, në në pushtetin e parave të drogës. Në zonat të tëra, policia ka qenë inexistente, dhunë fizike, presion qytetarve, kërcenime, blerje masive të votave, janë tituj të faqës së parë të gazetës integrimi. Gazeta Panorama Sport, partizani prenoton dy sulmues, rikthejet sukej, pritet një kolumbian në pronsi të Lacios dhe një malezezit sërve në zvezdës. Shkodrani lë pas dëmtimin dhe njës tërvitjen, kjetësohet Starova. Analize e Faruk Sejdinit, dhe dhe duka si nusja me vjerën, tirana do kishtë rënë që në 1974. Shqipria, gafa me logaritë në Europian, Liga e Kombeve, ku që zinjve o duen rezultate në 4 ndeshjet e mbetura. Një speciale nga Besnik Dizdarin, bën titullin trajn... Kur Trajneri Shqipris ishte italiani Gjani Debjasi. Bardhe dhe blu, tirana pastol në Izrael, zemaria ndryshon formacionin. Flamurtari, duro, Alves shështi yni, pres të kthehet. Qudira shqiptare, vullosi titullin, Federata Shqiptare Futbolit qonë Jorgji në Champions. Shkëndrbeo, Sulmusi malazez del blof, alarm të korqarët. Merkato, takime bonuqin, interi të rbon juven. Gjermania, Sanchez apel Bayernit, nuk duat i iki. Milan, Donnarumma, tjetër shgënjim për kujqezin. Janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezu e kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjesë.